Zotë Kryeministër, më lini tani me temën që kemi sot këtu, që ka të bëjë me stabilitetin e Ballkanit Perëndimor. Ka qenë një çështje shqetësuese për një kohë shumë të gjatë në shumë seanca të Globsekut tek të cilat kam marrë pjesë. Më lini të pyes, cilët janë shtytësit më të mëdhenj të mbledhjes stabilitetit në këtë moment dhe çfarë mendoni se rajoni dhe rajoni përreth nuk po bën mirë që të jetë në gjendje që të kuptojë? I should praise Vladimir Putin. Pikë së pari duhet të përgëzoj Vladimir Putinin, sepse fal ti Bashkimi Evropian e kuptoi se sa e rëndësishme ishte që ta mbante shumë më pranë Ballkanin Perëndimor dhe sa i rëndësishëm është Ballkani Perëndimor për Bashkimin Evropian. Kështu që është diçka fatkeqe që na duhej Vladimiri për ta bërë të qartë këtë gjë në mënyrën më të vështirë e më kriminale. Por kjo është e dobishme. A nuk bëhet problem real, shumull e kam vëre në mardënjen transatlantike me NATO, në gjithashtu që për para pushtimit në Ukrajin, kishte njërës që thonin se NATO-ja nuk kam më asë një qëllim për të egzistuar, po ndërko, kur ke një perceptim të shtyrë nga kërcënimi, kjo pastaj ndryshon, a është e shëndeshme, sa i përket pjesës bashkimit Evropian, mund t'ju them që kishte shumë njërës në Union të cilët nuk ishin as pak, pra nuk besonin as pak në atë çka në mënyrë të përsëritur e përsërisnin, pra e thonin si moto që Ballkani Perëndimor duhet jetë në Bashkimin Evropian, vendi juaj është në Bashkimin Evropian, një ditë do të jeni në Bashkimin Evropian. Duke e bërë njësoj si komunistët njëherë një kohë që na thonin se vendi ynë është në parajsën tokësore, horizonti ynë është atje, një ditë do të mbërrim. E sigurisht, realiteti goditi fort lufta në Ukrainë, tronditi tërësisht status quo me pakta dhe Bashkimi Evropian nisi të ndërgjegjësohej gjithmonë më shumë se sa i rëndësishëm është Ballkani Perëndimor pikërisht për sigurinë e sigurimin e Evropës mbi të gjitha. Më duhet të them që Ursula von der Leyen luajti rol thelbësor për këtë, duke qenë se ajo ishte që qysh prej ditës së parë u përpoq të reformsonte mesazhin që përcillej, por natyrisht që i duhej ndihmë nga Putini për ta bërë si duhet.